financiare shtesë, e cila nuk e tejkalon masën e 30% të pagës bruto. Mirë, pikërisht për këtë vendim të qeverisë do të flasim. Kam gati në linjë të drejtë për drejtë në Skype Aurora Dollenberg, mjek e njohur shqiptare në Gjermani. Zonja Dollenberg, përshëndetje. Përshëndetje zotin Ertin. Faleminderit. Atëherë besoj keni ndjekur edhe vendimin e qeverisë. Është për herë të parë në fakt që pra mjekët kanë mundësi të punojnë pra jashtë orarit, pra të bëjnë punë private në spital shtetëror. Si shikoni ju këtë iniciativë të qeverisë shqiptare? Faktikisht është një iniciativë kompensuese e mirë për të gjithë mjekët të cilët mbase edhe vuajnë ato rrogat jo optimale që mund të ketë në sistemin publik ose shtetëror. Por në anën tjetër, unë duke folur nga Gjermania, besoj që edhe në tëra vendet e tjera evropiane, kjo është një model pune shumë i njohur, pra që mjeku ka të drejtë ta kombinoj punësimin tij në për spitale, qoftë publike ose private, dhe pastaj në mënyrë ambulatore, pra të ketë edhe një ambulancën e vet ku të ofroj konsultat e tij vetëm si privat. Do të thotë që është një model shumë human dhe shumë i mirë kuptueshëm që mjeku të ketë mundësi të vendosë vetë mbi karrierën e tij dhe si ta ndaj orët e tij të punës. Ndërkohë, zonja Dollenberg, është kjo një praktikë që përdoret dhe njihet dhe në shtetet e tjera të botës, pra në Evropë dhe më gjerë? Po, faktikisht për shumë mjekë specialistë të cilët janë të lidhur për shumë me spitalet, siç mund të jenë mjekët onkologë, pra që bëjnë kemoterapitë dhe që kanë nevojë për shtetrit spitalor, është e njohur që ka kontrata bashkëpunimi midis mjekut dhe spitalit. Pra nuk bëjnë kontratat me ministrit, sepse në vendet evropiane sistemi shëndetësor është shumë i decentralizuar, pra ministria i jep direktiva të përgjithshme, protokolle të ose udhëzime të funksionimit të zonave, qoftë metropoleve dhe atyre rajonaleve, por janë vetë spitalet rajonale, ato të cilat vendosin me personelin e tyre. Kështu që drejtoria e spitalit e ka të drejtën të lidhë kontrata dhe me specialistët të aftuar, për t'i lidhur ata në mënyrë afatgjatë me spitalin, por njëkohësisht u jep të drejtë që edhe madje brenda hapësirave të spitaleve të kenë mundësi që të hapin ambulancat dhe konsultoret e tyre, sekundër dhe, siç e tham, gjysmën, domethënë 20 orë në javë ti kenë mundësi t'i kalojnë në spital dhe 20 orë në për ambulancat e tyre. Dhe në qoftë se je privat, ti mund të punosh sa të kesh, sa më shumë që të kesh mundësi. Pra nuk është se në këtë lloj, në shtetet evropiane, shteti ka një rol vendimarrës për sa i përket punës private të mjekut. Kjo në fakt, ky vendim do të sjellë një rritje rreth 30% të pagës së mjekëve, por varet si do të jetë reagimi, le të themi, i pacientëve, sepse ne shpesh gjatë këtyre 30 e disa viteve, 32-33 viteve të tranzicionit, ne shpesh kemi parë mjekë, ndoshta edhe detyruar, në fakt, të cilët takimet apo konsultat i lën pasdite në spitalet private. Do të ndryshoj kjo, me këtë vendim, kjo kulturë, le të themi? Për fati që e keq për Shqipërinë ka kjo pasoja të rënda, mund ta quaj sepse krijohet një konkurrencë shumë e qartë midis shërbimit shtetëror dhe atit privat, dhe dihet që në sistemin privat pacienti përkundrejt një pagese të caktuar merr një cilësi shërbimi edhe më të lartë dhe madje edhe për nga koha kur aplikohet shërbimi dhe gjithë personeli mjekësor është aty shumë më ndryshe se sa kur është në shërbimin shtetëror. Ndërkohë që në vendet evropiane kemi një tjetër sistem që e lejon këtë model që thash që nifet prej shumë dekadash, që mjeku kudo që punoj nuk bën një indiferencë për pacientin, pse? Sepse pacienti është i siguruar për të gjitha instancat ku ai do të shkonte. Pra do të thotë që ose punon mjeku si privat në ambulancën e vetë me të njëjtin kuot nga pacienti, pra nga karta e tij e shëndetit, sikundë po të vinë pacienti në spital në qoftë se është dhënë po që nga ana mjekësore indikacioni që pacienti një shërbim të caktuar, një sëmundje të caktuar duhet ta trajtoj në mënyrë spitalore dhe jo ambulatore. Pra nuk kemi konflikt interesi në vendet evropiane midis mjekut dhe pacientit, sepse është kasa e shëndetit e cili i ka para ndaluar të gjitha ato ndryshimet në shërbim. Ndërkohë që në Shqipëri po flasim për shërbime të cilat janë 100% private, pra që kasa e shëndetit publike nuk ka asnjë influencë për të thënë që ky pacient, në qoftë se vetë te një spital privat, duhet të marrë të njëjtin shërbim sikundër dhe te spitali shtetëror. Është ky vendim i qeverisë në gjykimin tuaj, le të themi, një suport apo një mbështetje për të frenuar largimin e mjekëve?
Besoj që kjo është dësënimi final që mjekëve të japim një dorë sa më të lirë të veprimi që ata të kenë mundësinë që ato deficitet financiare që janë aktuale për sistemi shtetëror ta kompensojmë anën private. E vetëm ajo që mbetet në anën legjislative për të diskutuar është në cilën mas ka të drejtë shteti që të ndikojë në karrierën e mjekut dhe të thotë që tani keni të drejtë të punoni edhe privatisht, sepse kjo është faktikisht në një drejtë legjitime. Çdo mjek ka të drejtë të punojë sa të dojë dhe privatisht, për sa kohë që ai në anën fizike dhe psiqike madje e përballon atë ngarkesë pune. Kështu që nuk e di në total se kush është qëllimi final i kësaj mase, sepse në vetvete duket si një drejtë legjitime dhe në anën tjetër bëhet fjalë gjithmonë për punën që mjeku duhet ta bëjë më tepër, pra nuk është se është një mbështetje drejtpërdrejt qeveritare që mjeku të ketë thjesht rroga më të larta ose të ketë lehtësime institucionale si të marrë një specializim më shpejt nëpërmjet shtetit, por është thjesht një nuk e di, një masë e cila akoma nuk ka një efekt të drejtë për drejtë tek parandalimi mjekëve për të larguar nga Shqipëria. Zonja Dollenberg, ju keni ndjekur besoj dhe një protest të studentëve të mjekësisë. Duhet dalim pak sepse ju e njini mirë këtë fushë dhe lidhe dhe me profesionin tuaj, por dhe me jetesën tuaj për vitesh në Gjermani. Ka në fakt një propozim të qeverisë që duhet qëndrojnë 3 vite dhe të punojnë aty ku ka nevoj shteti, ose ku ka nevoj pra edhe qytetari. Ka raset tila në fakt. Nga Tirana, për shumë një zonë që unë njo, ka shkuar dhe shërben në Spitalin Rajonal të Gjirokastrës. A është një propozim i drejtë ky i ministrisë apo i qeverisë shqiptare që studentët të qëndrojnë 3 vite pas përfundimit studime dhe në rast të kundërt duhet të paguajnë pra shkollën si pas tarifave për katse? Unë personalisht, për dhe në cilësin e presidentës e Federatës e Mjekve në Europë, propozoj çdo mas qeveritare që parandalon në fund të fundit ikjen masive të mjekve, sepse ajo që dëshirojmë të gjithë si shqiptarë është që në fund të fundit qytetari që jeton në Shqipëri të ketë një shërbim sa më të mirë mjekësor, kështu që të gjitha mjetet duhet të përdorur për të parandaluar këtë ikje masive të rinjve tashmë, jo vetëm të mjekëve. Por pyetja është ky draft projekt që është propozuar. A do ketë me të vërtet një efekt stopues apo madje një efekt nxitës për ikjen e maturantëve tashmë? Sepse në po flasim në fund të fundit jo për 2000 studentët që tashmë studiojnë në fakultetin e mjekësisë dhe që e kanë një kontratë me fakultetin, një kontratë të cilën nuk mund të ndryshohet nga dita në ditë, po është mbyllës i kontratë. Dhe në qoftë se nuk do respektoj këtë kontratë, atëherë besoj që kemi të bëjmë edhe me një shkelje dhe ridiku dhe legislative në qoftë se këta student do të detyroheshin që të para se të merrin diplomën, ti nështroheshin kushteve të reja që nuk i kishin në momentin zero të regjistrimit të tyre, kështu që mund të mbetet pyetja që a do aplikohet kjo për brezin e ri që do regjistrohen këtë shtator në fakultetin e mjekësisë. Dhe është shumë e thjeshtë, a do jenë të gatshëm maturantët, ekselent mund t'aj quajmë, shqiptar, që të bien dakord që e ardhmja atyre të kontrollohet për 8 vite, jo për 6 vite, ne për 9 vite madje, pra 6 vite fakultet mjekësie dhe 3 vite të tjera, të kontrollohet 100% nga Ministria Shëndetësisë. A do jenë ata në anë financiare kaq mirë dhe besoj që jemi të gjithë të një mendje që në Shqipëri akoma të ardhurat janë të ulta dhe një familje shqiptare nuk i ka 5000 euro të tepërta në vit, sepse studentët nuk fitojnë lekë, kështu që mbetet vetëm barre familjeve, do kenë 5000 euro të tepërta për t'i paguar për këtë mjek që do të diplomohet pas 6 vjetësh. Janë dy pika shumë të rëndësishme, pra qoftë karriera profesionale e cila bllokohet në mënyrë pak të çuditshme, sepse në qoftë se e detyrojmë një mjek të ri të shkojë në një zonë të caktuar të Shqipërisë, atëherë duhet t'i ofrojmë diçka, pra nuk mund të kërkojmë dhe mos të japim. A ka karrierë profesionale në qoftë se shkon në Rëshe, në Gjirokastër apo në një zonë të largët të Shqipërisë, a ka aty një mentor, një profesor që do t'i japi që në këto 3 vite të specializimit, këto 3 vite që shërben, që mos janë vite të humbura, mos janë vite pa diturie, që në fund të fundit do t'i pësoj dhe pacienti shqiptar, pra mos harrojmë që ky mjek ka dalë nga shkolla dhe nuk di të bëjë manipulimet më të thjeshta mjekësore, dhe ta çojmë tek një pacient që është me urgjencë dhe me një rrezik dekeprurs në momentin
që paraqitet i fëmijëve të ri, i bie që jo vetëm mjeku mbetet i paditur edhe në vazhdim, se s'di si ta trajtoj, por mund të rrezikoj jetën e qytetarëve. Kështu që nuk mundet pa mbikëqyrje, pa një specializim dhe mentor, një sistem mentorizimi, supervizioni, ti tërgosh mjekët e rinj nëpër zona të caktuar thjesht të shërbejnë si të ishin më tepër në nivelin e një mjeku, pra të ishin mbase sanitetër ose një bluzë bardhë në total. Kështu që janë kriteret të cilat duhet të sqaruar përpara se të hidhen drafte të tilla, të cilat me sa kuptojnë rrethet e studentëve më tepër për përhapin panik, se sa po i nxisin ata që të qëndrojnë në Shqipëri. Zonja Dollenberg, ju keni informacione si radhitet Shqipëria këto muajt e fundit përsa i përket eksodit mjekve, sepse edhe Greqia kishte të njëjtin problem sipas informacioneve të mia. Grekët iknin për shembull në Gjermani, sidomos në Britaninë e Madhe, ndërsa vinin mjek nga Polonia në drejtim të spitaleve greke. E mora si shembull këtë sepse më qelloi që të merja informacion rastësor. Shqipëria ku rënditet mes vendeve të Ballkanit perëndimor për numrin e eksodeve? Në qoftë se shikojmë të dhëna të paktën për sa i përket Gjermanisë, të mjekëve të cilët kanë emigruar nga Europa, nga gjithë Europa, janë rreth 3000 mjek që emigrojnë çdo vit, për shembull në vitin 2022 drejt Gjermanisë. Vetëm nga Shqipëria vinë për vitin e kaluar janë regjistruar ose në total janë regjistruar rreth 1081 mjek. Do të thotë që 1% goxha e lartë mjekëve të cilët vinë nga Ballkani. Bashkë një shifrë e madhe, për që mbulon kuptohet dhe 5 vjeçarin e fundit, që do të thotë që një përqindje jo e vogël e mjekve që vinë në Gjermani dhe vëndet tjera të evropiane janë pikërisht me origjinë shqiptare, përkatësisht nga Republika e Shqipërisë. Ne jemi një vend i vogël që akoma kemi një moshë mesatare të re, por kjo nuk është e pafundme. Do të thotë që ky emigrim i përditshëm i këtyre mjekve të rinj do vjen një moment që edhe vendi faktikisht nuk e ka më potencialin të prodhoi vazhdimisht mjek të rinj, sepse vendet të mëdha siç është Gjermania apo Anglia që ka më shumë se sa 80 milion banor, për ata përqindja e mjekëve shqiptarë është vetëm 7%, ç'është e vërteta. Por për ne është një përqindje masive, më shumë se 60% e mjekëve në vitet e fundit vendosin që të emigrojnë, gjë që janë shifra mund ta quajmë shumë alarmante. Prandaj edhe e mirë kuptoj shumë mirë masat qeveritare për të gjetur një mënyrë për të mbajtur mjekët dhe studentët, por pyetja është duhet të jemi edhe ne si Shqipëri të aftë që të konkurrojmë me tregun e lirë. Pra ne duhet ta konkurrojmë deri diku Gjermaninë dhe vendet e tjera nëse duam që në mënyrë realiste dhe bindë se të mbajmë këta mjek në atë dhe. E konkurrojmë deri diku apo jemi shumë largë? Jemi akoma pak largë për faktin që edhe sistemi shëndetësor është shumë ndryshe, pra ne flasim për akoma një sistem shumë të centralizuar shëndetësor, një sistem i cili çdo vendim e ka të lidhur me Ministrinë e Shëndetësisë, në kohën që vendet e tjera janë më fleksible duke u përpjekur që nevojat rajonale dhe të qyteteve edhe metropoleve të tjera ti organizojnë vetë zonat. Kjo lirshmëri në vendimarrje lejon pastaj që drejtoritë e spitaleve të marrin ato specialistë që ata kanë nevojë, të kenë mundësi që ato fonde që ata kanë pastaj ti organizojnë që të kenë edhe profesora që të bëjnë specializime. Pra krijohen hapësira dhe mundësira të reja në momentin që të ndiqni modelet evropiane të bërje të shëndetësisë. Në Shqipëri ka nevojë për një reformim shumë të thellë shëndetësia përpara se pastaj t'ia krijojmë këto kushtet elementare mjeku që të ndihet i respektuar në vendin e punës, të jetë i siguruar në vendin e punës, të ketë një rrogë deri diku dinjitoze, sepse nuk bëhet fjalë që fiton në Gjermani 1000 euro, 2000 euro më tepër, por në Gjermani ti ke të afme në total të sigur. Pra nuk rrit të diskutojnë që sot të heqen nga vendi punës, nesër ke 30% ulje dhe ngritje çdo gjë, është e parashikuar me ligj dhe ti faktikisht ke vetëm një detyrë, të jesh një mjek i mirë. Do të thonë në Shqipëri ke sfida të tjera që s'kan të bëj fare me mjekësinë. E qartë, dhe një pyetje të fundit, fakt për kuriozitet, nga informacionet që ju keni për shkak dhe të profesionit, mosha mesatare e mjekve shqiptar apo infermierve të cilët vinë në Gjermani, sa përkon deri diku? Pra, kemi vetëm moshë të re, apo kemi edhe moshë mbi 35 vjetë që preferojnë Gjermani?
Moshat midis 25 deri në 40 vjeç është mosha dominuese që po emigrojnë kryesisht drejt Gjermanisë. Moshat që janë specialistët, pra që janë mbi 40 vjeç, kanë një tendencë më të lartë për të qëndruar në Shqipëri, por shumë raste shohim qoftë mjek anestezis, kirurga, pra sidomos te pjesa intervencionale, shohim që e ndjejnë atë rrezikun profesional që janë të pasiguruar që përfundojnë gjyqeve shumë kollajnë, bën pjesë e medias shumë shpejt qoftë ndodh një gabim mjekësor dhe kur intervistojmë ne si federat këto mjek është pra tha nuk është rroga sepse si mjek specialist kanë rrogë të mirë në Shqipëri, por më tepër kjo siguria profesionale. Kështu që dominojnë edhe në këto momente që flasim pikërisht moshat e reja, pra mesatarisht e 35 vjeç. Zonja Dollenberg, faleminderit për të gjitha këto informacione, por edhe për këtë analizë në fakt shumë profesionale. Ishte kënaqësi, do të jemi edhe herë tjera, ditën e mbar. Shumë faleminderit ju, zotin Ertim, mirupafshim. Faleminderit, mirupafshim. Mirë, kishim me...